Përshëndetje gjithëve. Dua të them një dy fjalë për ato që ndodhi mbrëmë te emisioni Opinion. Pavarësisht se si duket aty në video, situata në studio ishte ndryshe, nuk ka pas kontakt mes meje dhe Beratit. Ai thjesht i nervozuar ngritet nga karrika e tij, vjen në drejtim timin, edhe rrin aty një 2 sekonda dhe shkon, unë thjesht e largoj pak kokën anash. Ju e keni pasur, nuk kam lëviz nga vendi fare, nuk jam turbullu fare, fatmirësisht ishte ashtu. Në video i dëgjova dhe disa të shame, ato në studio nuk kam pasur mundësi të dëgjoj, më mirë që si kam dëgju edhe sikur t'i kisha dëgju, uroj që t'isha sjell po njësoj. Pse po e them këtë? Sepse ne jemi intelektual, unë jam intelektual, arma ime është fjala, është mendimi. Në studio kam shku për debatu, për diskutu. Unë e konsiderova që nuk ishte vendi aty që të diskutoj për Albin Kurtin. U bë temë, Berati e morri në mënyrë emocionale, ajo është çështje e tij. Unë nuk kisha aty ndonjë arsye që të insistoja më tutje në konflikt. Kur ndodhi pauza, u pati një sqarim dhe kjo ishte arsye pse unë ja shtriva dorën. Pra po e them, unë jam intelektual, nuk jam njeri i konflikteve. Koha e konflikteve, koha e përplasjeve fizike i takon rinisë sime. Edhe unë duhet të them edhe dy fjalë të tjera, domethënë, të gjithë kemi probleme, edhe unë kam probleme, kërkoj ndihmë për ato probleme, trajtohem për ato probleme, edhe përpiqem që kur dal në studio të jem sa më i qetë dhe sa më i përmbajtur. Debati duhet vazhdoj, diskutimet duhet vazhdoj, duhet vazhdojnë, njerëzit duhet shkëmbejnë mendime, njerëzit duhet të jenë të lirë që të shprehen ashtu si mendojnë, të mbajnë ato qëndrime të cilët i kanë, edhe për gjithë ata njerëz që më kanë shkruar, të shqetësuar, edhe me mendime nga më ndryshme, ju them se kjo për mua është çështje e mbyllur, edhe unë nuk e kam ndërmend që këtë gjë ta shtyj më tutje edhe ta diskutoj më tutje. Ju faleminderit gjithëve për përkrahjen, faleminderit atyre që kanë komentuar në format më të çuditshme, në formë negative. Unë asgjë nga ato nuk i marr personale. Mendoj që Kosova, Shqipëria, shqiptarët në përgjithësi duhet të mbledhin guxim, të ecin përpara, të shkëmbejnë mendime, të flasim. Në fund janë njerëzit ata të cilët vendosin. Ju përshëndes edhe vazhdojmë.